Tasi ve İlirama. Başörtüsü ettiğine milletvekilleri, sayın belediye başkanları, Prizren'in güzel insanları, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Të nderuar miq dhe vëllezërit e mi, kryeministra të Kosovës dhe të Shqipërisë, nderuar Thaçi dhe zoti Edi Rama, të nderuar ministra, të nderuar kryetari i bashkisë, i komunës dhe Prizrenit, të nderuar njerëz të bukur Prizrenas. Bugün burada Arnavutuyla, Türküyle, Boşnağıyla, Goralı, Mısırlı, Roman kardeşlerimle, yani tüm Kosovalılara selam ve sevgilerimi iletiyorum. Nga ky shes sot ju dërgoj falënderim për shëndetet e mia të gjithëve, shqiptarëve, turqëve, serbëve, boshnjakëve, goranëve, romëve. Makedonya'dan, Arnavutluk'tan gelen kardeşlerimizi aynı şekilde gönülden selamlıyorum. Përsisht edhe vëllezërit tanë që kanë ardhur nga Maqedonia dhe Shqipëria për të marrë pjesë në këtë miting. Sizlere sadece kendi selamımızı değil, aynı zamanda Türkiye'den de tüm vatandaşlarımın selamlarını iletiyorum. Nuk ju përcjell ju e vetë përshëndetje mia, por edhe përshëndetjet e Turqisë dhe të gjithë popullit turk. Sevgili kardeşlerim, huzurlarınızda bugün burada buluşmamıza vesile olan, bu daveti şahsıma yapan Ramazan Muya kardeşimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Në pranin tuaj duhet të falenderoj në mënyrë të veçantë Zotin Ramazan Muja, i cili më ftoi personalisht për të marrë pjesë dhe për të vizituar Prizrenin. Bugün burada buluşmamıza vesile oldu. Shpeu si një rast për të takuar sot me juve këtu. Ve Bursa Büyükşehir Belediye'mizin burada gerçekleştirdiği köprü inşasını ve dere ıslahını da bu vesileyle açılışına vesile oldu. Me këtë rast morën pjesë dhe përurimin e punimeve që ka bërë Komuna e Bursës për ndërtimin e urës dhe rehabilitimin e përrojt. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanıma ve arkadaşlarına ve Ramazan Muya kardeşime de huzurlarınızda bu işbirliği için teşekkür ediyorum. Me lejen tuaj dhe pranin tuaj duhet të falenderoj këto zotin Ramazan Muja dhe kryetarin e komunës e Bursës për këtë bashkëpunim të mrekullueshëm që ata kanë realizuar. Sevgili kardeşlerim, Kosova bizim adeta ikinci evimiz. Të dashur vëllezër, Kosova është, si të thuash, një adheu in i dytë. Şu anda kendimi bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım, eşim, kızım ve tüm iş adamlarıyla kendi evimizde hissediyoruz. Sot të gjithë unë personalisht, bashkëshortja ime, vajza ime, ministrat dhe të gjithë biznesmenët që na shoqërojnë në këtë vizitë që jemi duke realizuar në Kosovë, e ndjejmë veten si në shtëpinë tonë. Şöyle benim bir ricam olsa, acaba şu pankartları indirsek de şöyle arka tarafları da bir görsek nasıl olur? Atëre, a mund t'i lutem për diçka që t'i ulin pankartat, tabelat që në mënyrë që të shikoni edhe şöyle bir görelim arka tarafta. Pjesa e popullit që ndodhet brapa. Evet. Fenerbahçeliler, hoş bulduk. Sağ olun. Yürütemeyi tuğulayım pankartat. Kardeşlerim, konuşulan diller farklı olabilir. Yüzler, çehreler, inançlar, mezhepler, kültürler farklı olabilir. Biz hepimiz bu coğrafyanın, bu toprakların insanlarıyız.
Gjuhët që ne flasim mund të jetë ndryshme, kulturën që kemi neve mund të jetë ndryshme, dialektet, sektet, përkatësitë tona fetare mund të jetë ndryshme. Por ne jemi i përkatësit të njëjtës tokë. Az önce Edirama kardeşim de söyledi. Baba par edhe vllajim Edirama në fjalimin e tij. İstanbul'da Ortaköy Arnavutköy arasında camiyi ki muhteşem bir camidir. Sinagoguyla, kilisesiyle hepsini bir arada gördüm dedi. Çfarë tha Zoti Rama që në Ortaköy, në pjesën që ekziston midis Ortaköyt dhe Arnavutköyt janë dy lagje të Stambollit, ka parë së bashku të ekzistonin në harmoni xhamin, kishën dhe sinagogun. Evet. Bizim şehirlerimiz ayrılıkların değil, birlikte olmanın hep işareti olmuştur. Pra do të them të qytetet tona nuk kanë qenë në bazë të themelit të ndarjes, por të unitetit të bashkëjetesës. Prizren de bunun güzel örneklerinden bir tanesidir. Një nga shembujt më të bukur të kësaj është edhe Prizreni. Evet, bundan önceki gelişimde yine bir akşam vakti burada sizlere hitap ettim. O zaman Sinanpaşa Camii'nin restorasyonu devam ediyordu. Ama şimdi Sinanpaşa Camii'nin restorasyonu bitti. Peyzaj çalışmaları devam ediyor. Kısa zamanda TİKA onu da bitirecektir. Tutarçın herën tjetër në Kosovë kam bajtë një fjalim në dark para jush, pok në këtë shesh. Në atë kohë, siç e mbani mend, ishin duke vazhduar punimet e restaurimin e xhamisë së Sinanpashës. Por sot shikojmë që kjo përfundimi, restaurimi xhamisë ka përfunduar dhe TİKA do të vazhdoj punimet e saj në këtë fushë. Kardeşlerim, şunu unutmayın. Hepimiz ortak bir tarihin, ortak bir kültürün, ortak bir medeniyetin birbirine dost, birbirine akraba, birbirine kardeş olduğu bir yapının insanlarıyız. Të dashur vëllezërit e mi, jemi njerëzit me që kemi një histori, kultur dhe civilizim të përbashkët. Jemi pjesë e një strukture që dikush është miq, jemi miq, vëlla apo akraba, kushërinë të njëri tjetrit. Mutmain, Türkiye Kosova'dır, Kosova Türkiye'dir. Mos e harroni, Turqia është Kosovë, Kosova është Turqi. Biz birbirimize o kadar yakınız ki Türkiye'nin İstiklal Marşı şairi dahi Kosova kökenlidir, İpeklidir. Ne jemi aq shumë të afërt të lidhur me njëri tjetrin sa që edhe autori i himnit kombëtar të Turqisë, Mehmet Akif Ersoy, është nga Kosova, është nga Peja, me origjinë. Türkiye'nin bağımsızlığını, hürriyet aşkını, kahramanlığını, ufkunu, vizyonunu, hakka olan inancını İstiklal Marşı'ndan daha güzel anlatan bir şiir, bir marş yoktur. Mendoj këtë që nuk mund të ketë një vjersh, një poezi që të shërbesi, më vosi, marshi, ose himni kombëtar i një vendi që të reflektojë pasqyrojës aq bukur, horizontin të ardhmen, luftën, shpirtin, dashurinë për krijuesin. İşte o muhteşem şiir bizi birbirimize bağlayan, bizi tek bir millet olarak birbirimize daha da yakınlaştıran o mısralar babası Kosovalı, İpekli olan, kendisi Türkiye'li, İstanbullu olan bir büyük şair, bir büyük mütefekkir, merhum Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmıştır. Pra këto, kjo vjersh që na bashkon, na lidh neve, na bën pjesë të gjithë popullit, të gjithë kombi, janë të autorit Mehmet Akif Ersoy, të poetit të madh, i cili është nga Stambolli dhe ka lindur dhe është rritur në Stambolli dhe sa baba i tij është me origjinë nga Peja e Kosovës. İşte biz birbirimize İstiklal Marşı kadar yakınız. Pra, ne jemi aq afër ndaj njëri tjetrit sa himni kombëtar. Biz bu bölgenin insanları olarak tarihi, yani geçmişi birlikte inşa ettik. Pra, ne njerëzit e këtij rajoni, popujt e këtij rajoni,
të kaluarën e kemi dërtuar së bashku. Şimdi tıpkı dedelerimiz gibi, tıpkı ecdadımız gibi inşallah geleceği de hep birlikte inşa edeceğiz. Atere ashtu si gjyshit dhe së gjyshit tan, edhe ne me shpresë të Zotit dhe me leje të Zotit do të vazhdojmë të ndërtojmë së bashku edhe të ardhmen tonë. Yüzyıllar boyunca bu coğrafya üzerinde kardeşçe yaşadık. Ebediyen de bu topraklar üzerinde kardeşçe yaşamaya devam edeceğiz. Për shekuj me radhë kemi vazhduar të jetojmë në vllazëri dhe në unitet në këto toka. Edhe kështu do të vazhdojmë të jetojmë edhe në të ardhmen. Sevgili Prizrenler, sevgili Kosovalılar, të dashur Prizrenas, të dashur Kosovar, Balkan coğrafyasında artık daha fazla kan akmasına, daha fazla gözyaşı akmasına bizim hiç ama hiç tahammülümüz yok. Tani nuk mu të dërojmë që të vazhdoj ende të rridhet më gjak në Balkan, të djerdhen lot akoma në Balkan. Biz bu bölgede, bu güzel bölgede, Balkanların tamamında barışın, dostluğun, huzur ve istikrarın, dayanışma ve kardeşliğin egemen olmasını istiyoruz. Ne duam tashmë që në këtë zonë, në këtë rajon të dominoj paqja, miqësia, solidariteti, uniteti. Farklılıkların bir zenginlik olarak görülmesini, farklılıkların bir renklilik olarak görülmesini, herkesin birbirine hoşgörü gösterip ortak hedeflere yürümesini arzuluyoruz. Ne duam që të lëmë janë diversitetet dhe diversitetet të vlerësohen si një larmi në këtë kolaj dhe të gjithë të shikojnë me tolerancë, të vlerësojnë me tolerancë një tjetër dhe të orientohen dhe të ecin drejt objektivave të përbashkët të ardhmes. Geçmiş artık geride kalmıştır. Tani e kaluara ka mbetur mbrapa. Biz geçmişe değil, geleceğe bakacağız. Ne çfarë do të bëjmë? Nuk do të shikojmë mbrapa, por drejt të ardhmes të përparuarës. İşte bugün Kosova'da bir büyük havalimanının, evet, terminal binasının açılışını yaptık. Sot përruam godinën e terminalit të ri të Kosovës. Milli kahraman Adem Yaşari'nin adını verdiğimiz bu havalimanının açılışını yaptık. Pra përruam atë objekt të madh i cili mban emrin e heroit të madh kombëtar të Kosovës Adem Yaşari. Yıllık 5 milyon yolcu kapasiteli bu havalimanıyla artık yeni bir Kosova inşa ediliyor. Atere me anë të këtit aeroporti me kapasitet 5 milyon udhëtar në vit po ndërtohet një Kosovë e re. Tabii ben burada Haşim Taçi kardeşimi ve ekibini huzurlarınızda bu feraseti sebebiyle tebrik ediyorum. Me këtë rast në praninë tuaj dhe me lejen tuaj duhet të falenderoj Zoti Thaçi dhe ekipin e tij për këtë sukses. Önümüzdeki ay yaklaşık 70 kilometrelik dev bir yol açılıyor. O da şimdiden hayırlı olsun. Në muajin e ardhshëm do të bëhet përurimi edhe një autostrade të re rreth 70 kilometra të gjatë, që tani ju uroj për këtë rrugë. Geçmişin acı hatıralarını unutacak, o hatıralardan ibret almış şekilde hep birlikte geleceği inşa edeceğiz. Pra të gjithë së bashku do të ndërtojmë të ardhmen duke e lënë të kaluarën, por edhe duke nxjerrë mësime nga e kaluara. Biz Türkiye'den, Haşim Taçi kardeşim Kosova'dan, Edimara kardeşim Arnavutluk'tan hep birlikte bu adımları atacağız. Ne të gjithë së bashku të hedhin këta hapa, unë dhe ne si Turqi, Thaçi nga Kosova, Edi Rama nga Shqipëria. Balkanların huzurunu isteyenler inanıyorum ki hep birlikte adım atmaya devam edeceklerdir. Pra mendoj dhe gjykoj se të gjithë së bashku do të vazhdojmë të hedhim hapa në rajon drejt të ardhmes. Burada Bosna Hersek'te olmalı. Burada Makedonya'da olmalı. Hep birlikte el ele, omuz omuza geleceğe yürümeliyiz. Këtu duhet jenë të gjithë, duhet jenë edhe Boshnjakët, edhe Maqedonët. Pra të gjithë së bashku duhet shikojmë drejt të ardhmes. Bütün etnik kökenler, bütün renkler,
bütün farklı inşallah görüntüde olanlar hep birlikte birbirimize sevgi, saygı içinde geleceğe yürüyeceğiz. Pra do të ecim të gjithë së bashku, do të ardhmes, pavarësisht se çfarë ngjyre kemi ne ose çfarë ngjyre duket ajo në pamje. Kardeşlerim, bu dünyadan öteye götürebileceğimiz sadece kefendir. Birkaç metre bezdir, başka bir şey yok. Mos harroni se ajo që do të çojmë në botën e përtejshme, që do të marrim me vete kur të ikim të ndajemi nga kjo botë, është vetëm qefeni, pra është një pëlhur prej disa metrash e gjatë. Asnjë gjë më tepër. Hepimiz bu topraktan geldik ve vakti saati geldiğinde hepimiz de bu toprağa döneceğiz. Başka çıkış yok. Të gjithë kemi ardhur nga kjo tokë dhe kur të vijë dita, kur të vijë çasti, momenti, do të kthehemi përsëri atje tek toka. Öyleyse bu kavga niye? Atëherë, pse të grindemi? Bu anlaşmazlık, bu tartışma niye? Pse janë gjithë këto debate, gjithë këto mosmarrveshje? Bu kadar acı, bu kadar keder, bu kadar kan ve gözyaşı niye? Pse gjithë kjo, gjithë këto dhimbje, gjithë kjo gjakderdhje, gjithë këto lot? İşte Suriye, 110 bin kişi öldürüldü. Niye? Shikoni rastin e të Siris, 110.000 vet janë vrarë, kanë vdekur. Pse? Kim kazandı? Emperyal duygular içerisinde olanlar. Kush fitoi nga kjo? Ata që ndodhen dhe janë të përfshirë nga ndjenja imperialiste. Kim kaybetti? İnsan. Kush humbi njeriu vet? Biz artık Balkanları bir barış, kardeşlik ve dostluk coğrafyası olarak görmek istiyoruz. Ne tani duam që rajonet e Balkanit ta shikojmë si një zonë të paqes, të miqësisë dhe të vëllazërisë. Bunu başaracak tarihi tecrübemiz var. Për këtë kemi shembuj edhe nga historia. Bunu başaracak azmimiz, kararlılığımız var. Kemi dhe keni vullnetin për ta realizuar këtë. Farklılıkları değil, ortaklıkları öne çıkararak. Por duke nxjerr në plan të parë, në pa jo diferencat, ndryshimet. İnşallah por, anët e përbashkëta. Bu Balkan coğrafyasını bir gül bahçesine, bir huzur iklimine hep birlikte dönüştüreceğiz. Por me shpresën dhe me leje të Zotit, të gjithë këtë rajon të Ballkanit do ta shndrojmë në një baçë, një kopësh të luleve të paqes. Sevgili Kosovalılar. Të dashur Kosovar. Kardeşlerim. Kosova'nın bağımsızlık mücadelesini biz Türkiye olarak yürekten destekledik. Luton. O anı hatırlıyorum. Bir gün önceydi. Haşim Taçı kardeşimi aradım. Dedim yarın inşallah ilk olarak biz tanıyacağız. Yarıştayız, haberin olsun dedim. Për pikën e Kosovës për pavarësi, ne si Turqi e mbështetëm që në fillimet e parë. Më kujtohet dita kur Zoti Thashi, e thirra në telefon Zoti Thashi një ditë para shpallës pavarësisë dhe i thashë që do t'i njohim dhe u futëm në garë për ta njohur më të qenë të para për ta njohur Kosovën. O anda Bakanlar Kurulu toplantısındaydım. Sürekli önümdeki telefondan haberi bekliyorum. Ve haber geldi. Aradım ve Bakanlar Kurulu'ndan selamlar, hayırlı olsun dedim ve biz sizi tanıdık dedim. İşte işi paradite në ora 10 në mbledhjen e kabinetit të qeverisë Turqisë dhe gjithë telefonat i shikoja për herë që kisha përpara për të marrë mesazhin se kishte shpallur apo jo Kosova pavarësinë. Dhe sa po më erdhi lajmi, e mora telefonin, e thirrra Zotin Thaçin telefon dhe i thash që të ju kemi njohur që nga ky moment e tutje. Akıllı bir dış politika anlayışıyla şu anda 105'e doğru dünyada ülkeler Kosova'yı tanıyor. İnşallah kısa zamanda arzu edilen rakam oluşacak. Ve böylece Kosova'da beklediğimiz neticeyi de alacağız. Momentalisht në botë Kosovën e njohin rreth 105 vende dhe shpresojmë që për një kohë të shkurtër Kosova do të arrijë numrin e saj të dëshiruar dhe që ne ta shikojmë Kosovën në vend të respektuar. Ve bağımsızlık sürecinde Kosova'nın tanınması için, Kosova'nın bağımsız bir devlet olması için her türlü desteği sağladık. Sağlamaya devam ediyoruz, edeceğiz. Ne e kemi mbështetur
Kosovën në procesin e saj të luftës për pavarësi dhe të shtetë ndërthim dhe do të vazhdojmë të mbështesim edhe në të ardhmen. Ekonomik olarak, sosyal politikalar olarak Kosova halkını destekledik, destekliyoruz. Popullin e Kosovës kemi mbështetur dhe do vazhdojmë të mbështesim edhe në planin ekonomik dhe atë të politikave sociale. Güvenlik noktasında Kosova'yla dayanışma içinde olduk. Përse përket çështjes së sigurisë me Kosovën kemi qenë gjithmonë në solidaritet. Kosova'nın uluslararası kuruluşlara üye olması için girişimlerde bulunduk. Kemi marrë iniciativa dhe sipërmarrje për antarësimin e Kosovës në institucione të ndryshme ndërkombëtare. Bundan sonra da bu anlayışımız devam edecektir. Dhe ky koncept dhe ky botkuptim, kjo pikpamje, kjo qasje jonë e Kosovës do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Sizinle varız. Sizinle bir ve beraber olmaya devam edeceğiz. Ne yemi me juve dhe do të vazhdojmë të jemi përsëri bashkë me juve. Kosova'nın imarı, inşası, kalkınması ve huzuru için Türkiye desteğini hız kesmeden sürdürecektir. Turqia do të vazhdojë pa ndërprerje të japë mbështetjen e saj në zhvillimin, rindërtimin e Kosovës. Bir olacağız. Do të jemi një, do të bëhemi një. İri olacağız. Do të jemi të mirë. Diri olacağız. Do të jemi të gjallë. Hep beraber kardeş olacağız. Dhe të gjithë së bashku do të jemi vëllezër. Selamlar, sevgiler. Ju faleminderit të gjithëve. Përshëndetje për gëzimet edhe një herë.